As Albatriti, as prindrit e as fëmijët, Egzona, sapo na prezantoi me dashurinë e saj të ri. Nusja e famshme e estrades Egzona Muçiçi është gjithmonë në qendër të vëmendjes, e sidomos për pamjen e saj. Ajo është gruaja e këngëtarit të njohur Albatrit Muçiçit, me të cilin ka një jetë shumë të lumtur. Egzona është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Në fotografinë e fundit, ajo në ka prezentuar me dashurinë me të ri, fustanin me të ri në dyqanin e saj, i cili qenë ka me të vërtit shumë glamuroz. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.